nëse nuk mirën vesh, gjatë koordinimit që dhe të mbahet nesër, mes përfaqësuesve të partive politike në kuvent, atër regulloria parashes se kryetarin e kuvendit mund të propozojë 20 deputet, që do të thotë nuk mund të ngele kuvendi penk i asaj se a do të formohet ki komision me njerë nesër apo jo. Do të ishte mirë që propozimi për kryetarin e arshëm të kuvendit të propozohet nga komisioni për mandate dhe emrime, për nëse nuk ndodha ja, nëse nuk ka marveshe për kryetarin e komisionit, gjithsesi se duhet kërkohet seancë plenare, në atë seancë plenare me nënshkrimin e 20 deputetve, duhet propozohet kandidati mundshëm që mund zgjidhet në kuvend, dhe nëse vinë deri të kjo që une, që mos të ketë marveshje për kryetarin e komisionit për mandate dhe emrime, po të shkojt me propozim të deputetve, atër mund të kemi 2-3 apo 4 kandidat, e ma tepër cilët do të hudhe në votime dhe kush merë shumica në votave, a i do të zgjidhet kryetari kuvendit.